Nuk i ka mbetur gjë veçse të vazhdoj punën duke shpresuar për qershorin. Refuzimi të statusit të kandidatit nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian, ministra e Integrimit Lajda Gjosha ju përgjigj me një mirënjohje për çfarë vendet anëtare vlerësojnë deri tani, si dhe me angazhimin për të vijuar reformat. Buxheti më i madh për 2014-ën do të jetë në funksion të përmbushjes së kushteve, edhe për hapjen e negociatave për antarësim, tha Gjosha, në Komisionin Parlamentar të Integrimit. Pra, është një proces në vazhdimsi dhe nuk ndalon këtu. Sidomos kur flasim dhe për zbatimin pra të MSA-s, i cili do të doj edhe pak muaj për të plotësuar dhe për të përmbyllur pra me një program të detajuar për sa i përket plotësimit të 5 prioriteteve kryesore të kërkuara, jo në fakt për statusin e vendit kandidat, por për hapjen e negociatave që është dhe një etapë tjetër e procesit integrimi. Këndvështrimi kryetares së komisionit është tjetër. Situata ekonomike që do të prodhoj buxheti vitit të ardhshëm sipas Majlinda Bregut do të rrezikojë statusin edhe në qershor. Më shumë mundësi për evazion fiskal, më shumë mundësi për humbje të vendeve të punës, më shumë rëndes në xhepat e qytetarëve shqiptar, të gjitha këto thon ndryshe rritje në një nivel të borxhit të papritur me një shkallare progresive të çuditshme, e gjitha kjo do të rëndojë një situatë financiare dhe krize ekonomike në Shqipëri, për të cilën keni të sigurt se do të jetë pikpyetja më e madhe në qershor, ne të kemi dhe të kemi shtuar numrin e vendeve skeptike se Shqipëria nuk është në gjendje të ruajë stabilitetin ekonomik. Ky konstatim i ish-ministres së Integrimit vjen si përgjigje ndaj deklaratave që shfaqën deputetët e majorancës se pavarësisht jos për statusin, Bashkimi Evropian një rezultatet e punës së qeverisë kundër krimit dhe korrupsionit.